ambiente på dåligt kan ju kompanier som någon vet disimen chtetorve per riprodurimen shisheve de largimen shisheve plastiken faktiskt ny initiativ tre antoreve të cilat do t'i intervistoj Albiona Alimi, nuk e dine që ofse i ka të tri vajzat ose vetëm njërën nga to për një projekt që quhet Eco Bottles ose shishet ekologjike. Për më shumë do t'na njoftoj Albiona në intervistën e saj. Përshëndetje Albiona dhe na tregon më shumë se për çka po flitet. Faleminderit shumë njom za porin kuadrimin. Atëherë në shtatorin e këtij viti Ministria e Mjedisit, Planifikimit Hapësinor dhe ajo e infrastrukturës projektoi një ullëzim administrativ prej të cilit bizneset obligoheshin që çesat e plastikës të shisnin me pagesë, pra në vlerë prej 5 cent dhe ato të cilat nuk duhet të përbënin llogu. Por në fakt ky nuk është problemi vetëm në vend sa i përket ambientit të jashtëm sepse sistemi i riciklimit mungon në vend dhe kjo është një problem shtes për komunitetin këtu. Me ne është Ekzona Shala, drejtuese organizatës jo qeveritare Ekos. Kemi një problem teknik në linjen direkte me Albionën, ne po shkuputemi për reklama, rikthehemi pas pak me pjesën e dytë.